Duke filluar që nga kjo e hënë 14 gushtit e deri më 23 gusht, maturantët të cilët duan të ndjekin studimet në degën mjekësie përgjithshme, dojnë nënshtrohen testimit të informatizuar. 1813 maturant kanë aplikuar këtë vit për degën mjekësie përgjithshme dhe pas provimit të digitalizuar në QSHA, 400 prej tyre do të shpallen fitues. Për pranimin në këtë program studimi, 70% të vlerësimit e përbëjnë pikët e grumbulluara nga mesatarja e maturës shtetërore dhe 30% të peshës e kanë pikët e testimit të informatizuar, i cili përmban 50 pyetje me 100 pikë në total nga lëndët biologji, kimi e fizik. Për herë të parë, kandidatët që do të shpallen fitues për mjekësinë e përgjithshme do të lidhin kontratë që pas studimeve të ofrojnë shërbim për 5 vite në vendin e tyre. Një pjesë e mirë e maturantëve që morën pjesë në provim këtë të hënë shprehen se ende nuk janë të bindur për të firmosur marrëveshjen. Nëse shpalleni fituese, jeni e gatshme të firmosni marrëveshjen për të punuar 5 vite pas studimeve? Këtë nuk e di tamam, t'ju a them asun, jam akoma duke e menduar, thjesht më vjen shumë qenia sepse e kam me shumë pasion mjekësinë. Ndoshta do ta firmos, ndoshta do të paguaj. Në qofë se ka mundësi, si di akoma. Për momentin akoma, të shikën e talve. 50 pyetje ishin në total, të gjitha me alternativa dhe mesatare. Me ankth kanë pritur edhe familjarët të cilët po ashtu i konsiderojnë shkelje të drejtave, detyrimet e vendosura në kontratë, ndërsa shprehin shqetësimin edhe për tarifën prej 5.000 lekësh të rinj që duhen paguar për para zhvillimit të provimit, çka për ta është kosto e shtuar financiare. Unë është eksperienca dytë, unë kam vetë madhën për mjekësi, jam e ndinjuar e prekur me këtë liq, thyen rregullat, thyen të drejtat. Po, me pak stres, plus dalja që do paguaj 50.000 lekë disa ditë përpara, e stresoj pak se tha që a ja vlen, as ja vlen, plus dhe liqi që akoma nuk e dim si do shkoj. Për ligjin, është dakord, do që të firmosi? Po, nuk është dakord, sepse ne se dim që do ndodhë një vit më vonë, jo me pas 6 viteve që të marroj, do kesh 5 vite tjera për të punuar. Të them të drejtë, nuk është se jemi shumë dakord, pasi nuk mendojmë që është mënyra më e mirë për të mbajtur mjekët në Shqipëri, pasi kjo i pengon edhe në qoftë se duan të kryejnë një specializim jashtë. Këtë vit u vure një ulje e numrit të maturantëve që zgjodhën degën e mjekësisë me mbi 40% nga viti i kaluar, reduktim të cilin ekspertët e lidhin pikërisht me mbajtjen peng të diplomave të mjekëve të rinj për 5 vite pas përfundimit të studimeve. Ligji i cili u miratua në seancën e fundit parlamentare ka fatin e fundit këtë të hënë për të dekretuar ose jo nga Presidenti i Republikës.